Me fillimin e vitit të ri shkollor ka nisur edhe zbatimi i urdhërit të Ministrisë së Arsimit për ndalimin e përdorimit të telefonave celular gjatë procesit mësimor. Një ndër shkollat e cila e ka vendosur në zbatim edhe përpara se urdhëri i ministrisë të merrte formë të prerë, është edhe shkolla Qamil Guranjaku në Elbasan. Viti 2018-2019 edhe në shkollën Qamil Guranjaku, sigurisht që është pritur me shumë entuziazëm dhe shumë optimist për të zbatuar udhëzimet e reja që kanë ardhur nga Ministria e Arsimit. Një ndër këto udhëzime ka qenë ai që ndalonte përdorimin e celularve në procesin mësimor, si nga mësuesit dhe nga nxënësit. Sigurisht që ne kemi punuar urdhrin numër 433 të datës 30/7/2018, por unë mund t'ju vënë në dieni që ne i kemi paraprirë si shkollë këtij urdhri që me hartimin e rregullore së brendshme të shkollës gjatë viteve të kaluara. Këtu jemi në këndin i cili pasqyron rregulloren e brendshme të shkollës, në cilin ju mund të shihni që një nga nenet e rregullores është përdorimi i celularëve për mësuesit dhe nxënësit, ku vërtet thuhet përdorimi, por në fakt bëhet fjalë për mos përdorimin e celularit. Nuk e kemi pasur problem në shkollën tonë, rastet kanë qenë shumë sporadike, vetëm kur ka pas të bëj me çështje shëndetësore të fëmijëve, që na është dashur urgjent të komunikojmë me prindrit, apo për çështje shumë madhore që na duhet komunikojmë me institucionet e prore. Kjo nisma është mirëpritur edhe nga mësuesit. Pjesa më e madhe e stafit, po them pjesa më e madhe, është e familiarizuar dhe e zbaton me përpikmëri këtë nisma që kemi marrë si shkollë dhe tashmë që kemi dhe urdhër, do ta zbatojmë me përpikmëri besoj të gjithë. Nga nxënësit e shkollës Qamil Guranjaku nuk ka qenë e vështirë ose sfidë për nxënësit, sepse ne kemi gati 3-4 vjet që punojmë për heqjen e përdorimit të telefonave të celularit gjatë orës së mësimit. Dhe nga kjo që kam parë deri tani që kam hyrë nëpër klasa, nxënësit janë solidarizuar dhe janë të vetëdijshëm që telefonat celular nuk kam pse të jenë të pranishëm gjatë orës së mësimit. Efektet negative që ka përdorimi i telefonit në klasë tashmë i njohin edhe vetë fëmijët, të cilët pranojnë vendimin e marrë nga ministria. Unë nuk e përdor telefonin në mësim sepse ne mund të heqim vëmendje dhe më pas nuk mund të mësojmë sa shumë në rregulla që na jep mësuesja. Ja, ose neve mund ta humbi dhe mund ta marrin tjerë në telefon dhe mund të shqetësojmë të tjerët që janë në klasë. Jo, sepse ne heqim vëmendjen nga shpjegimi i mësueses. Të ndihmon që nuk ke telefon dhe përqendrohesh më shumë në mësim. Po. Ke rezultate më të mira kështu? Po. Unë nuk e përdor telefonin në klasë sepse të tjerët mund të heqin mendje nga mësimi dhe mund të më pesin mos se çfarë po bëj në atë moment dhe mund të shpërqendrohen dhe ata nga mësimi. Unë nuk e përdor telefonin sepse nuk më pëlqen shumë të luaj lore sepse në telefon ka dhe lora horror dhe më pas nuk mund të qëndrojmë qetë dhe shpërqendrohemi nga mësimi. Po, mua më vret shumë telefoni i syt sepse rrezja e saj i dëmton syt. Ndalimi i telefonave gjatë procesit mësimor synon të rrisë nivelin e nxënësve dhe të evitojë shpërqendrimin e tyre gjatë mësimit.